Planeti jonë është në prag të një lufte botërore. Ti si qytetar e vetmja gjë që mendon se mund të bësh është thjesht të shikosh zhvillimet e tanishme dhe se çfarë do të ndodhë në vazhdim. Pastaj ti shikon nga larg një shpërthim dhe shtëpia jote papritur fillon të dridhet. Sulmet e para janë nisur dhe pa një plan qeveritar se si mund të jesh i sigurt, fati është vetëm në duart e tua. Tani për momentin janë 9 shtete të cilat zotrojnë armë përthamore. Nëse vetëm njëri nga këto shtete lëshon njërën prej 15.000 armëve përthamore që ndodhen në botë, do të shkaktonte një val kaosi dhe shkatrimi. Shpërthimi i 1 megaton kokë rakete do të shkatronte absolutisht çdo gjë në rrezën për 1 kilometër. Të gjitha ndërtesat në distancë 7 km nga qendra e shpërthimit do të shkatroheshin nga era apokaliptike. Të gjitha qenjet e gjalla që do të ndodheshin në një distancë prej 12 km nga qendra e shpërthimit do të pësonin djegje të gratës së tretë. Dhe bëni mirë të keni kujdes sepse deri në 20 km çdo gjë do të ndikohet nga një dritë e fuqishme shumë rrezikshme e cila mund t'ju shkaktojë verbërim për disa minuta. Çfarë duhet të bëni kur të dëgjoni sirenat? Pse ikja do të ishte një ide e keqe? Si mund t'i shpëtoni pasojave? E di që t'i shpëtosh një apokalipsi nuklear është e pamundur, por ka disa mënyra që mund t'a bësh. Për para se të filloj me videon, bëjni subscribe këtij kanali dhe klikoni në ikonën e ziles që të mos humbisni asnjë postim të ri. Marrëdhëniet ndërkombëtare janë pak të tensionuara këto kohë, kështu që ideja e shpërthimit të një lufte botërore nuk është shumë larg. Disa shtete si Gjermania, Suedia dhe Lituania po mësojnë qytetarët e tyre se si të përballen me mundësitë e fillimit të një lufte. Pra, mos duhet edhe ju të filloni të përgatiteni. Çfarë duhet të bëni nëse qyteti juaj bëhet një zonë lufte? Si mund të arratiseni dhe ku do të ishte e sigurt të shkoje? Këtu kemi disa mundësi se si mund të shpëtoni. Disa njerëz mund të mendojnë se je i çmendur, por nuk është asnjëherë herët të jesh i përgatitur për një emergjencë kombëtare. Ju duhet paketa e ndihmës së shpejtë, nuk ka pse të jetë komplikuar. Disa gjëra të vogla të cilat mund t'i mbani në çantë. Duhet të keni ujë, ushqime të paketuara dhe disa ilaçe kryesore dhe një vegël shumë funksionale. Në momentin që keni kompletin gati, është koha të mendoni për planin e emergjencës. Diskutoni për pikë takimet ku mund të pozicionoheni në rast sulmi. Gjej një vend të sigurt për familjen ku mund të shkojnë për mbrojtje dhe që mund të ribashkoheni. Dhe sigurohuni ta zbatoni këtë plan emergjence. Mund të jetë shumë e thjeshtë të harrosh detajet në këtë histori krize botërore. Dhe kjo na sjell në pikën tjetër. Kjo është më e lehtë të thuhet se sa të bëhet. Por në periudhë krize është e vështirë të marrësh vendime të bazuara në logjikë dhe jo në emocione. Duhet të largoheni menjëherë nga dritaret dhe objektet e larta dhe të zbrisni menjëherë në katin më të ulët të shtëpisë tuaj. Nëse jetoni në një pallat, mos përdorni ashensorin, por merrni shkallët. Të jesh në bodrume ose kate të nëndeshme, në momentin e sulmit ke mundësi më të vogla të plagosesh. Nëse je me fat të shpëtosh sulmit të parë, ngrehu dhe fillo të kontrollosh shtëpinë menjëherë. Ajo mund të përdoret si mburoj për ju dhe familjen tuaj. Nëse shtëpia juaj është e dëmtuar, e mira është të largoheni nga aty dhe të gjeni një vend të sigurt ku mund të shkoni. Nëse qyteti juaj është sulmuar, bëni mirë të largoheni nga çdo objekt që mund të jetë pikë sulmi. Kjo do të thotë të largoheni nga ndërtesat e famshme, monumentet, urat e gjata, tunelet dhe repartet ushtarake. Bëni mirë të nxitoni sa më shumë në rrugë, sepse për shumë pak kohë mund të krijohet një kaos në rrugë. Përdorni një hartë që të gjeni pikat e qytetit ku trafiku mund të jetë më i saktë gjatë një evakuimi. Edhe GPS janë të mirë si aplikacione, por problemi është se nuk e di se për sa kohë rrjetet telefonike do të funksionojnë. Për sigurinë e jetës tënde, është mirë të gjesh një shtëpi tjetër larg betejës. Kjo mund të jetë një qendër tregtare, spital, qendër sociale ose shtëpia e një miku.
Me pak fjalë po kërkoni për një shtëpi e cila ka akoma ujë që rrjedh, energji elektrike dhe ngroje. Kini parasysh që shtyllat elektrike mund të bien nga momenti në moment për shkak të bombardimeve apo edhe të një sulmi kibernetik. Por mund të gjeni edhe një vend ku mund të keni energji nga karburante apo gjenerator me energji diellore. Nëse në ditët e sot me shpërthe një luft, armët bërthamore do të ishin të preferuara të përdoreshin. Dhe kjo e komplikon planin tuaj të shpëtimit. Nëse shikoni që po ju vjen një shpërthim bërthamor, gjëja e parë që duhet të bëni është të futeni në një vend ku rrezatimi të mos depërtoj dhe të mbyllni vend strehimin me njëherë. Ju keni 10 deri në 20 minuta maksimum deri në momentin që vala shpërthimit të ulet poshtë dhe të vite kjo. Kështu që mbyllin i gojen dhe syt me një shalë. Kjo do të jetë vështirë të shkoni tek vend strehimi, por do t'ju ndihmoj të mos keni pasoja nga lënda bërthamore. Nxitoni të futeni në ndonjë vend me beton të fortë, ideale do të ishte në një ndërtim nën tokë. Në momentin që gjetët vend strehimin, hiqni bluzën, shallin nga goja dhe bëni të pamundurën të pastroni veten sa më shpejt të jetë mundur. Dhe pastaj mund të reatoheni në strehimin tuaj. Mund të rrini aty për një ditë pa dalë që të siguroheni që rrezatimi ka kaluar. Me këto të dhëna mund të qëndroni të sigurt derisa gjëja të ketë mbaruar. Nëse dilni jashtë, tani do të përballeni me një nxehtësi nervore dhe me shumë pasoja. Në më pak se 15 minuta mbetjet bërthamore dhe tym do të fillojnë të bien nga qielli. Shumë shpejt çdo gjë do të jetë mbuluar nga ky pluhur, i cili shumë shpejt mund të shkaktojë një elmim radioaktiv nëse bie në kontakt me të. Kjo është një mënyrë tmerrshme të vdesësh. Mundohuni të rrini brenda minimumi 72 orë. Pastaj mund të jetë sigurt për ju të dilni. Ndërkohë që je brenda, fillo të grumbullosh çdo lloj ushqimi të paketuar që mund të gjesh, ujë dhe suplemente të gjetura në ndërtesë. Kjo jo vetëm që do ju ndihmoj të kaloni kohë aty brenda, por edhe të bëni tregti me të mbijetuarit e tjerë.